Hamd i takon Allahu subhanahu wa ta'ala. Salatet dhe selamet kufshin mbi dërguamin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Familjen e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë deri në ditën e gjykimit. Lusmi Allahun azza wa jall që muslimanët në kanë botës Allahu t'i udhëzon. Rrugës së drejtë i drejton dhe neve që ishim mbledh këtë xhami Allahu subhanahu wa ta'ala në xhennetul firdaus na bashkon. Allahumma amin. Vëllezër të dashur, sot ligjëratën tonë fillojmë me një ndodhi, me një rast të khalifës së ditë. Me vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, khalife udhëheqës i muslimanëve botë Ebu Bekri radiallahu anhu, dhe me vdekjen e tij vjen Omer ibn al-Khattabi al-Faruku, ai i cili diti me dallu të vërtetën prej të kotës. Vëllezër të dashur, në kohën e tij një komandant prej komandantëve të muslimanëve, Ebu Ubejde ibn al-Jarrah, për të cilin ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se është personi i cili i mban sekretet e mia, se ja ka kallzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam disa sekrete dhe njihet në umetin si Eminul, do të thonë Emin është besnik i sinqert. Vëllezër të dashur, caktimi i Allahut, kaderi i Allahut, ndihma e Allahut don që besimtarët muslimanët ngrihen me Ebu Ubejde ibn al-Jarrah rrethën Kutsi Sherifin. Rrethën Kutsi Sherifin, e cila ishte në dorën e jo besimtarve, ishte në dorën e jo muslimanve. Dhe kur e shofin ato që nuk kanë rrugë tjetër, vetëm se me dorëzua, ato e kishin lexuar librat e tyre, se çelsin e kalajës duhet më avon një personit i cili udhëheq atë ushtri. Dhe Ebu Ubejde i çoi letër Omer ibn al-Khattabit në Medine, nga sushtria ishte në Sham, dhe Omer ibn al-Khattabi muri rukëtimin. Omer ibn al-Khattabi ishte me një shërbetor dhe me një gomar. Dhe gjatë rrugës, her hip ka Omer ibn al-Khattabi, e her hip ka shërbetori që mos t'i ban zulum. Vlezër të dashër, me të vërtejtë, si cili prej neve, e ka borç, e ka farz, fillimisht me lexu jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj jetën e Abubekrit, dhe jetën e Omerit, jetën e Uthmanit dhe jetën e Alijes. Nuk kushtojnë shumë. Këto 5 libra të dietarit Ali Selavi shumë lirë janë. Sa janë lirë? 7 paketa Marlboro. 7 paketa Marlboro me bumim lidhën. Apo hajde po tham një shteke gjis apo di shteka, për afërsisht që i vinë ditë mos me i pika ditë cigare, në fund të mujt i blenë sa glam. Kur të shkoj e minja bashkë me e kalë, që ati mos e kalë, shtinje një asej, edhe kime e po e rok fund të mujt, parët për këto libret i ki blenë. Se kur të lezësh jetin e këtire burave, kime mësu shumë, kime kuptu shumë, dhe kime e pasë se si jetohet një islam. Si jetohet në islam, ne kemi ndëgjue. Kemi një islami ashtë kështu, islami ashtë ashtu. Mirë po kur ta shofë që Omer ibn al-Khattabi, duke majtë në hutbe, ka thonë një fjale cila ashtë shkrujt një histori, ka thonë, me bo vaki, një dele, me e thi komë në Irak, 4.000 km e lartë, me bo me e thi komë në qatje, 2.000 km e lartë, 1.000 km e lartë, me bo me e thi komën, me uzru me një gropë, me e thi komën, tutna që Allah azza wa jall ka me morë në pytje mua, se pse Omer nuk janë dreqe rrugën asaj, na mos ta theje komën. Kime kuptue, nëse e kuptën këtë, kur të tja pa Allahu pushtet, kur të tja pa Allahu detyr, kur të tja pa Allahu obligim, kur të tja pa Allahu në bikqyrje, Allah i kime u kujdes se e disë një ditë kime dalë para Allah azza wa jall. E që ki Omer ibn al-Khattab si ka pas vetëm fjallë, nuk akon vetëm khutbe dhe ka fol, ja i ka praktikue. E murë shërbetorin e vetë, 1 kilometre Omer ibn al-Khattabi hip, bi kali, bi dev, bi magar, pa morë parasysh ku ke hip, 1 kilometre hip ke shërbetorin. Deri ku? Deri sa arritën në dertë e Kutsit. Dhe paria e Kutsit, jo besimtarët ishin ledhe dhe e prishin këtë njëri. Duke me ndu se Omer ibn al-Khattabi kur dvere shtaj ka më ardhë me gjipat e zi, ka më ardhë me karavonat e zi,
kam ardhë me ushtri, kam ardhë me ndjekës, jo. 5 persona, 10 persona, Omer ibn al-Khattabi, dhe para kutësit, para dirve të kutësit, kishe kohë një bunar, apo një uj, apo një pus i vogël, dhe nalët Omer ibn al-Khattabi zri prej kalit, prej divës, prej asaj ku ka qenë hip, zri i lanë dort, mshinjët, edhe normali, me tesha normale, fillon me i dhonë në kafshës me të cilën ardhë filloj me i dhonë vetë me dorë të veta, Omer ibn al-Khattabi uj. Mirë po kja është El Faruku. Kure po shoku i vetë, Ebu Ubejdet ibn al-Jarrah, dhe kishë shoku i pengamerin s.a.s. dhe kishë të jetu me pengamerin s.a.s. kishë të komandonti kryesor justisë muslimanve, kure po duke bo Omeri këtë gjestë, sikur që deshti mu krenu me falcë, sikur që deshti mu krenu me dishka falcë para jo besimtarve. Dishka e cila nuk ashtë natyre besimtare. Dishka që ka nuk ashtë origjine besimtare. Dishka që nuk ashtë urdhër i Allahut dhe pengamberit me konë musliman hakikat. A dhe po i thotë, o, Omer ibn al-Khattab, si on është po i fol pak, si tinza mustashofin ata, tha, a i të di që ka i dëboti, i dëbo krimt malë, me di që ka ki boti që ditësh, që ishve thatë për je bujti, pa edhe që je i pari jonë, ti do shmu kalzu këtu se glavni je, kryesori je, kryesori je, udhëhec, do shme kalzu se ki pushtet, do shmu kalzu e, me ne me ngarin mastije. E këshiri Omer ibn al-Khattabi tha, me pasur diku shketër i ka hije. Omer ibn al-Khattabi po i thotë Ebu Ubejde ibn al-Jarrah. Ebu Ubejde për emëson Omer ibn al-Khattabi po i thotë qëronë, kalzoj uve pak. Shituve pak, pak ma evropian pak. Kalzoj uve pak se edhe neve dina t'i shka. Kalzoj uve pak se munësh edhe ti. Mos mushujve se ti s'munësh me mushuj. A ti ku shite, ti e krijetari muslimanve që gjdo dit 14.000 bera janë drejstuet edhe 17.000 bera në dit. Do me thonë për gjdo dit 17 gjami janë qenë, 17 kajtune janë sliru në konë Omer ibn al-Khattabit. Omer, a ti ku shije, banu edhe ti pak, a ti kalzoj u. Mos. Omeri tha, o Ubejde, me pas fol dikush tjetër që këtë fjallë me mi pas dhonë si shë a i dhnuë, amo ti mas i mi thu që këtë fjallë, vallaj tha jam prek, jam prek shumë. Tha, po pse o kretari muslimanve, po të kalzona parativeve, parative jo besimtarve që edhe ne ina dikushi, edhe ne dina me festu si kur ato, edhe ne dina mi zbukuru shpijet si kur ato, edhe ne dina me ne qutë si kur ato, edhe ne dina si kur ato, jo veç ato. Tha, nahnu koumen, tha, o Ebu Ubejde, a di kushin akon neve, a di bëne se nërmet veti në avrohe, tha, o Ebu Ubejde, a e ma men bëne që zotat ton me dorët e tona i ndreqmi, kur me qmi unë ti hajshmi, tha, a e ma men si ne vajzët e tona i grambit me dorët e tona, tja nuk e di se 13 vjet luft a bo për ish kur gjon janë mit njerëzit, a nuk e di se ne njoni tjetër ne kemi hongër për zxalli dhe se kemi pas dërë. Pardi islami, tha ishmi njerëzit më të nënçmum, ishmi njerëzit më të poshtrum, ishmi zmiqar të persejëmve, ishmi zmiqar të romëgve, tha nuk e kemi ri këtë koha. Tha ardi islami dhe në nderoj, ardi islami në ngriti, ardi islami në boni që ta kuptojmë të vërtetën, ardi islami dhe në ngriti atë shumë, sa që ne sot e tha një fjallë që ne du të me thonë gjithë dhe shpijet tona, vetë vetët tona. Nahnu kaumun azzan Allahu bil Islam. Ne jemi një popull që jemi krenar edhe mburemi me Islam. Femen i pteghal izzet e bigajri li Islami e dhëllehu Allah. Tha dhe kush e lip, dikush krenarin, mburjen, autoritetin, fomën, jashtë Islamit, e nënçmonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ja mërë ftyrën Allahu subhanahu wa ta'ala. Tha e dhëllehu Allah, e nënçmonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj vlazën dhe dashër, në këtë kohë, këtë periud, është shumë e rëndësishme ne si besimtar, ne si musliman, në burëmemi që jemi musliman, mos në vejë turpi. E jo kur të në vejët e dikush shka i je, burëna se jemi shqiptar. Ama dhe burëna që jemi musliman. Absolutikisht në vinë mare, as nuk në vinë turp, bile me prët plët krenari,
dinjitet, autoritet themi, po, jam musliman. E kur thuj që jam musliman, e jo vlazën të dashë, kur me bo me të vetë, do një kolege më punë, shka i e, janë i si, Inë dinë ndaj Allahut Islam. Krenona me Islam se feja vetëm e pranuar te Allah është Islami. Krenona me Islam se pejgamberi imi, shembulltyri imi është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, për të cilin ka thonë Allahu në Kur'an: "Wa innaka la'ala khuluqin adhim." O Muhammed, ti me të vërtet posedon moral të lartë. Wallahi, për çka të kohë na ka kallzu pejgamberi? Mali aliment, për çka të kohë na ka kallzu pejgamberi? Ka thonë: "O musliman, kam ardhë një kohë, la të të bëjë enë sunën e men kane kabilekum, fa pasha Allah." Ta me thonë, me dë vërtet, s'ka bubije, po me dë vërtet, kini me hecë, hapëve të atyre të cilët kanë qenë para jush, kom mas kome, plam mas plomi, qatë shumë që kini mi pasue, qatë shumë që kini mi unë gja atyre, qatë shumë që kini mi ndjek ato, që edhe nëse hi në vrimën e hardhucit, edhe nëse hi në vrimën e hardhucit, tha kini me munua dhe që ati me hije, sahabët të qyditën, shok të pejgamberit u befasun, u mahnitën, u trishtun, tha nja Resulullah i dërgumi Allah, ne, muslimanta, kanë mi pasu që ashtuan, që edhe hi në vrimën e hardhucit, kanë me munu që ati me hije, në kanë kina me pasu, ja Resulullah tha, krishterët edhe jahudët kemi me pasue. Ska mujt të ato me imaginu që një musliman mund t'i pason, mund mundohet e jep maksimumin t'ju në gjanë atyre. Ska mujt hiq, absolutikisht hiq, as me paraftiru, thanë, ja Resulullah, a krishterët dhe jahudët ne kemi me indik dhe kemi me pasue që ato në zhinë vrimën e ardhu që kemi mundu në musliman me hinë qatë vrim veç që ato ka nija. Tha, Wallahi, krishterët edhe jahudët. Kure ka thonë këtë vlasdashër, ska ndodhen kjo. Ska ndodhë kohën e tina, ama po ndodhë sot. Po ndodhë sot vlasdashër edhe këtë e dha me plët bindje. Kush ja jep drejtën asaj mësuse? Kush ja jep drejtën asaj shkolle? Kush ja jep drejtën ati drejtore? Që fëmijët e tonë, fëmijët e muslimanëve, fëmijët e atyre burëve të cilët thonë La ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah, me i morën, me i organizue, me i fotografue, me ju mor pare, me i qit para brellit dhe para babadimrit me dalë fotografi. E kjo është kurun edhe të simi musliman. S'kjo ndodha, dini pëse ndodhë, se une nuk i dham stop se unë jam musliman. Nuk i dhu ti stop se jam musliman. Ama tja di shka i dhuë, me bu mi dhonë unë musliman, ku me di qfar terroristi dalone. Abe se gjuna i vogël është. I vogëlve, fmi është. Fmi, a më rritët një ditë. Aja njës, kadal, vetë një babalor tonë, vetë një, që ata që i kanë pasë 60, 70, që i kanë 70, që ati parë 70, a kanë pasën, sot e shef bredhin, nuk që ditë, është zdrin interesant, absolutikisht hiq, ave kur gjonë sa bredhin, e lamë nga që s'pi në alkohol, po t'i s'pi, amë, shkon, kadal. A dini që ka do me thonë kjo vlojdoshe? Kjo do me thonë që kadal, ne ke mundona mi përnjo atyra, a dini pëse? Se nuk buremi se jemi musliman. Nuk buremi pëse themi, hej, elhamdulillah, unë jam musliman, kjo fest nuk ka emja, nuk festoj. Me plot krenari, me plot nder, për plasja ftyrë gjithve, pa morë parasysh kushke, ikonët, sikonët, më qetë gazetë, së më qetë gazetë, qetë portal, së më qetë portal, kam e msha, kam e me tiketu, së më intereson, kja feja eme, kja dini jem, këto janë vijet e kuqet mijat, nuk e festoj këtë fesë se nuk ashtë e emja. Skam pa do një krishterë me festu bajramin. Skam pa do një jahudi me festu bajramin. A kini një do një krishterë me prej kurban, me dal ditën e kurban bajramit, edhe me blej kurbona si kur musliman? A kini një? Ska vloj doshët. S'mun është me gjithë. E pse musliman shkojnë bojnë prej e i... Kjo është vlazdashër, mos pas jam burje me dinin tanë. Mos më krenu, hej, Allah, unë ka zhjithë mu musliman. Ola të mu të në illa u entum, ola të mu të në illa u entum muslimun, Allah thotë. Mos vdishni, ndryshe, përvec se musliman. Jam musliman, burna që jam musliman.
nuk e festoj këtë fest. Vlezër doshër, kjo është Omer ibn al-Khattabi kur i tha Ebu Ubejdes, o Ebu Ubejde, ne nuk bona njerëz i fallës. Ne nuk e kina fen ton për hatër të filonit. Ne fen ton islami jon nuk është mishku për çeti atina. Ne fen ton nuk është për ata, për këta, për këta. Jo, nahnu qaumun, ne jemi njerëz të cilët Allahu na ka nderu me këtë din dhe do të ngelimi në këtë din dhe do të vdesmi me këtë din dhe do t'ja u përcjellmi këtë din fëmijëve ton, nipave ton, stërnipave ton, deri sa në gjakun ton, trupin ton, do të rrjedh gjak, do të vazhdojna ta përcjellna këtë ditë dhe mundona të jemi besimtarë hakikat. Lusna Allah në zhëllë neve dhe juve të në mbron prej sherit sherave. E këshin vetë një mustëshrik. Një njëri cili ka studiu mustëshrik, edhe njëri cili studion për me luftu islamin. I kështon, qish mi luftu muslimant? Tha, puna me leta shpezemrëve tyre me ahik islamin. Tha, që su një ahik nabe? Tha, jo, mos i hekni ju. A mo gjithmonë, bani muslimant djehen shkalla e ditë njerëzimin. Mos mburën me islam. Mos krenohen me islam. Mos kënë dignitet, autoritet, krenari, mburje se janë musliman. E kur t'ja hike shket, tha të tjeret, hitë s'ki nevoj me ahik, se veti hike. S'ki nevoj me o largu, sa të veti largojnë. Për këtë lusë në Allah, në zërë neve dhe juhet në e falë gjënohë. Në abam për bërë në dhe gjënetit, e stëkfirullah li, e lekon fë stëkfirin nuk e në gafurë rahima. Alhamdulillahi muizil islami bin Nasri, wa mudhilil kafirin e bi kahri ledhi kasëm aleja me duelin bi adli, wa salatu wa salamu ala mena ala rajat lezan e visejfi. Vlezër të dashër, është një fond i cili mbledhët për gjamiët të cilët janë në rezik. E do një me ditë se qka gjamië cilë është në rezik. Gjamië cilë është në rezik, është gjami e fshatrave tona, ku numri antarësis është i vogël, nuk mund me pagu hoxhën, që me shku me dhire zonin, me kalzu që ai katun është i muslimanve, ai katun ka musliman të cilët kujdesen për ata. Andaj kësot këtë gjamit e shkupit, mledhin pare për që ato gjamit e rezikume, që ne mi a ushtri dorën ative, edhe mi dhonë atire vlaznive, atje cilët janë 6 veta, filan fshatin, filan vinin ku janë 10 veta, me ju thonë, mos kini dert, se muslimant nuk ju haran juve, se muslimant janë një trup, se muslimant nuk ju kanë heq pas shpine, nuk ju kanë qit pas shpine, po kujdesen për juve dhe gjithmonë do të kujdesni. Andaj kush ka mundësi, leti ape për atë gjami që të vazhdo në tirët, la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Nuk lipi shumë për juve me dhonë. Sa kini bo njet që atë portokollat? 3 kilo është 100 denar. Një 3 Coca-Cola i kini bo njet mi bleje, ka 75, bajnë 225, edhe 100, 325. Pullat për jashti që kini pas njet mi bleje, asë nuk për jashti atë gritës këtë micë këtë atë heqë, kështu sveç portokollat që kini pas njet mi bleje për natën e vitit ri, edhe Coca-Cola, Pepsi, cokët, qëto banë e hesavë që kime flinë 10 saati, kime arrasë gjumë, edhe qëtë ditë kime festu, qëto parët grumë lojë, jepi qëti, se vallahi ka marrë një ditë kime thonë, elhamdulillah që jengova, vallahi. Vallahi pa. Slipi shumë, thash, s'po thamë për pullet, s'po thamë për mishin, s'po thamë për mishin e thotë që kime prej, as për sujukin bosanski kështu original thotë, as nuk po thamë për kinxhet, as nuk thamë për ato villët që kina mi morën me qira, as që kina, jo, ato haran i ketë, se së një apne, e di që s'kina zemët, amë për në haram në japne, amë për duhe për në gjami, shejtoni shtaj na bombardon, e, shkambe puna, e para kësa jave lipin, këtë jave lipin, mësë jepni, i vidhin parët, si vidhin parët, i qenë parët, si qenë parët, janë isë këtu në safë, këtu e sa i në gjami, shtaj thëna kam i dhonë 200 denar, pash, po 300 kam i dhonë, u bu shka u bu. Dhe shtaj tu falë, pashtë vështë 300, shumë janë, rruju, ka dalë, 200, zrip 200, tu mri të dera, thot, për 200, ka dalë, 200, shumë janë, një paket malbore, jepi për 100, se, qajte se, kitë ka 100, 200 veta në gjami, ka 120.000, sa du që i kam, tu i vesh kundë, thot, 200, 100, shumë janë, 200, 100, 50, ve, ku të mri shtë asa, thot, qatë edhe dinarve, shkatë, atë kanë me të fukit qatë, se, hajtë se bonët, kalon edhe kjo dunjo, lusë në Allah në zhë, në e falë gjunohet. Në abam për i banur dhe gjenetit, e stëkfirullah li u alekum, për stëkfiru inë hun kërë në gafura, i badallah inë Allah e mërë bëjë mërë në adhimu, bëdhe bëjë nëfsi vë të nëbëjë mërë e këtë fëkallë,
إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والنبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه أشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.